Fundjava ka regjistruar dy aksidente të rënd në Durrës, të cilët për fat është viktima të moshës së re. Aksidenti i parë ndodhi në afërsi të Hamallaj në Durrës, ku sipas policisë automjeti me drejtues shtetas me inicialet OM, 25 vjeç, është përplasur me automjetin tjetër që drejtohej nga shtetas me inicialet EK, 20 vjeç. Sipas soi përplasjes është dëmtuar shtetas me inicialet EK, i cili mbriti në spital dhe ndodhet nën kujdesin e mjekëve, ndërsa ka humbur jetën në spital pasagjeri shtetas me inicialet AH, 16 vjeç, që ndodhi në automjet. Grupi hetimor që mbriti në vendin e ngjarjes po punon për sqarimin e rrethanave dhe shkakut të këtij aksidenti. Në lagjën me numër 4 të Durrësit, në afërsi të urës së Dajlanit, automjeti me drejtues shtetasin me inicialet AH, 22 vjeç, mësohet se është përplasur lehtë me trafik ndarëse. Nga veprimet e para dyshohet se drejtuesi i mjetit ka pasur arrest kardiak gjatë drejtimit të automjetit dhe përpasoi humbi jetën. Grupi hetimor tha se po punon për sqarimin e rrethanave të plota të kësaj ngjarje.